Përshëndetje gjithëve, mirë se ardhët prapë në video tjetër këtu te Tibuja. Është një fitore ku kam bënë Rangel bashkë me skuadrën, ku më kanë me Dogin, Danin edhe Jonin. Thash pse ju më bëni video, nëse ju pëlqen bëni një ke subscribe edhe like, shihni me video tjera edhe live. Kështu që kalofshi mi kejt, GG. O, dog, o majmon, o majmon, o majmon po myt, o majmon vallajt. Pasha, o majmon pas myt, dog, e ti më e këshefshin. A dhe si marrë të kërë e miri. Ardi të përshëndetja. Cili gleq? O su këthajka, valoj su këthajka, o burdu me mytë vetën. Enemies ahead. Enemiza. Po su këtaj ka kërë vla far gliqi, pasha allan. O njerë do laj për mas. Vala njerë që të shpjet ka. Njerë se trejta të ndryshku sigur. Hadë dog, hadë. Prajtë të t'i kene dëvet në dogi. Ok, nice, runo, hej, runo. Mësë shkani Dan edhe dog, mësë shkani, prit një njerëpe. Se nuk kikina që atë arrin. Mësë gëtë, mësë gëtë danë, mësë gëtë danë, mësë gëtë. Hare, Johnny, hajde. Enemies ahead. A përti në Allah, së njëm të vëllut. Së kam sanë, por meni jam. The fucking shotgun. Oh, far log, far log. Arditja e PC ulla. Runo, runo, runo. Enemies down. Po i dek të dojt. Enemies ahead. Po i dek të, i dek të. Mshefa t'i dan, mshefa t'i dan, mësë t'bëm finisht t'i. Ak. Qa t'api thambi më zmonë përgjatë sa qa. Am dëna heq, po Blackspur t'i duo bro, si t'i e njo. Ku më t'mi qejt dosi t'i. Po PC jem, për PC këshyrum do, shkrujm dikon, shkrujm të Instagram. Shkrujm një tjallë. Shkrujm për qafë, mësë më afra qëta. Ama një qasë e po ashtë rap. Ama vë një. Ik ma olen! O, la po i keq. Qa bi bje që ke zotni? A sa dhe ndonë. Që një kërë që nërë shuj shuj? Njërët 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 njërët. Uja fakt një. Far logi. Tje tje, nardo nardo. Nardo. Lag, edhe e gjujta e roka roka roka. Monti buve, dog, dog, get.
It's so easy. Mo shoka ta kadaj, mo shoka ta kadaj. Ni vrim ti. Kadaj. Hm. Çen mu shpe? Lale ti çkesh fia vogël. Lale ti çkesh. Ok, ne, se andam. Gigi. Bume, opa, mija. Tre bume. Ka dyte një. Bume kushti. Ka gjitë smoke, e kësire... Oh, ma finish, dini. GG, bravo, runo, jam runo. Hale përshën. Bravo. Bom, shtini të qke dritare evok, dëg më shka vet. A, mëre dëg. Njëherë mund pas ngun jeton dhe maj fort ishe bo. Shkoj tjetëri. Wallah, va. Bravo! Njëherë dëg mund pas ngun jeton dhe i shkon mas mirë një. A dhe maj fort ishe bo, kërkës mund kish mëri. Ty me dëg ashtë të vetë. Shqiptarke. Po hajt kesh ake. Të e pështuone. Të e pështuone ti bu. Ty shëhet ke ma shpej me shku me mu lup bre. A pa kjo kornjeri mu boj. Ta shë mërë, ama ka. Ku jeti? Si ta marrë një qim plumë shëndi në veç push. Se ja po me një qim plumë shbra. Se ja pa ugin. Ja, gjithë ka një, fajnë. Sa vi bjetë që kjo? Hare, dogi, hajde tonë. Dujki. Kjo vi bjetë që kom të edhe. Po që tërshka pe logaritë, vësh najse GG. Së po përdi nga fort. Se e kom zakon nuk përdi nga punë tjera, a beden. E kom zakon, veto që është to. A, ty, a, kry. Ty nuk përdi esh, jo. Ja, ishku në 200 litra benzen të jip të nërë. Enemies ahead! Finish direct. Në të rrasë nërë. Jem të shute magazinë, anë. Hihihihi. Fuck you, kush ka që këtë dog? O, i dopti, o dog, tipë. Më ikës i dopti, te. I rije, dog. Halo, du të më pjekë të në loj. Halo, du të më pjekë të në loj, dog. Hajtu i mushëm, veç hajtë njo. Që dan? GG, help. GG, veç hajtë, halal. GG. Ja vëlla i koni kom rock, edhe plus tjerë që asoni noka i kom rock. Amo easy as fuck, amo më kapim ve. Gjithë ngulna se kom qef mi hi gjithë i para, gjithë kom qef. Adi ku ka luft më kon t'i buja. Abdi qysh, me bo mos më kon t'i buja që aty nuk është lufta, nuk i thonjë lufta saj. Shpërshka është njerë. Amo që ka qëto te kodra njerë për pare, te kodra për pare njerë. Ose ajtë nari qëto, nari qëto. Së dhja s'ku, ajtë për pare, qëtyve po, qëtyve nari. Ka dar Bombe, bombe,
Hajde. GG dog. Jo be fart forti, po shalla. Kan deg forti të vla. Më së godni. Jo, s'jën të mundit, kallat, s'jën të mundit. Arë djemë ka doni, adi djemë ka doni. O, qicarë, qicarë, djemë, qicarë, mësë nuk një ketë, mësë nuk një ketë, dog, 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 dog. Dani, do shtë kom doni, këthavë se qicarë, dan, këthavë është. Asë në shte, në shte, e, adi qështë, e se ketë ka doni, o, gjujgjëve, së palinë dhe gjujgjëve. Shpejt, shpejt, atë që këmë dogë na i ki qofë. Djemë, mësë bëni pikë kërkosh, mësë bëni pikë kërkosh. Dog, adi toni t'jap, tri t'jap, dog. Tri t'i puna drog. Mësë gotë një gjemë, kjo vishë nëkë mavë me botë, kur që ma shëmë. Ajde danë, heke papo, heke danë. Qaj e të dogë? Me mujtë kur gjuni vishë me mujtë shpetë me bojë në misë, vishë ta dina ka është. Gjemë e kena rrethen. I'm a suck for my name, suck for my name, of course. Enemies ahead! Ma bre bur. Dog, dog, ajde poshtë, dogi, dogi. Më zdeni gjemë, hejtë zgjë zbame dalë. Moshna, moshna. Dani mos i dirë bra mos, se veç po ngullqmi, dani më po ngullqmi. Bile me mujtë mi ikë në rrath, nami prit në rrath. Apo ikë na djanë në rrath, apo ikë na djanë në rrath. Djam, hajde, hajde mas mi të kina valla, hajde djam. Më shifë mi mas femve, hajde, hajde më shifë mi mas femve, hajde më shifë mi mas femve. Unë u njësa për kalzaj, ti në djam. O, hajde një be aman, hajde një. GG be halal, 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 jam hos zemrën. Ta shikina njës për mas. GG, bravo e kohët. Enemies ahead. Hit. Hit, një. Qëta hit e këm bo? Zëtën këta me qitë krytës. Këtë sniper këna. Afranët e kjo, afranët e kodra. GG, bad, GG. Këtë ja bombe, da. Patë gjithë na. Enemies ahead! Enemies ahead! Në shkoka, në shkoka. Me snajpa djem, me snajpa, veç me snajpa, veç me snajpa, veç me snajpa, veç me snajpa. Edhe pasko, pasko. Ma bre, ma bre, o dambe, o i keqi, veç shumë be, heqbe, i nati ta njetën ta kam.